Juristja dhe avokati kompanisë Erjoni SHPK, Folitiona Puraveli dhe Erjon Kanxheri kanë debatuar me policët, të cilët në mënyrë të paprecedent për mëngjesit të sotëm, kanë rrethuar në një perimetër të gjerë prestigjësor në Golem. Për çfarë ta kontaktojmë personin dhe këtë kontaktojmë? Cili është personi kontakti se kur kanë hyrë nuk janë identifikuar? Ata ka tentuar të hyjnë brenda zonës së rrethuar nga policia, duke kërkuar prej tyre urdhrin që i ka çuar në këtë vendim. Jo, më thua se nuk duhet të hyj. Më jep një vendim sepse duhet të hyj. Zonjë, lutem, më jep një vendim sepse duhet të hyj. Jo, më jep një vendim se duhet të hyj. Më jep një vendim, të lutem. Zonjë, jashtë rritit. Më jep një vendim pse nuk duhet të hyj. Jashtë rritit. Po jashtë, cila është arsyeja që keni vënë rrit? Pse keni vënë rrit, zotri? Nga policia. Faleminderit. Se paguani me taksat tona, të paktën na detyrojnë një përgjigje. Ju lutem na lejoni të bëjmë detyrën. Dhe juve na lejoni që të bëjmë detyrën tonë. Ne duam të hyjmë. Detyra juaj se s'po kuptojmë. Për çfarë më lutesh? Na lejoni të më jep ti mua sepse ti je i detyruar ligjërisht të më japësh një përgjigje, një shkresë. Largoni se rrezikoj të jetë aty në hapësh këtu. Rrezikoj të jetë. Po, largoni se vin kamionet. Au, janë ato kolona, ato janë eksplozivët, janë eksplozivët që do vendosin te prestigji rresor. Zotri, më jep një përgjigje. Je përfaqësues i shtetit. Paguhesh me taksat tona. Pse nuk na lejon të hyjmë në pronë private? Më jep një përgjigje. Ne merrim telefon shefin tënd dhe na e sill këtu. Nuk mund ta bëjmë dot të punë. Pse? Se ka një detyrë tjetër shefi dhe nuk është ajo. Cila është detyra që vendosit territori te presi rresor? Sqarime për çdo punë, çdo qytetar që vjen. Nuk e dhan asnjë sqarim. Ju lutem, nuk e dhan asnjë sqarim. Do gjeni njeriu në dur tuaj përgjigjen që kërkon. Ky është deklarimi zyrtar që bën policia e shtetit shqiptar. Që ka marrë me duar në xhepa dhe me tritol me vete, kaq. Asnjë shkresë nuk kam. Ndërkohë, avokati Kanxheri tha se është detyrë e KMT dhe policisë së shtetit që të japin informacion, duke cilësuar skandaloz vendimin për rrethimin e resortit.